për të ndërgjësuar bizneset dhe qytetarët, Ministri Turizmit ka dhënë shembullin një pari se asetin më të çmuar që ka turizmi duhet mbrojtur dhe mbajtur pastër. Së bashku me të rinjtë e projektit Buzëqesh Shqipëri, Blendi Klosi pastroi zonën pra kanalit të Çukës në Sarandë, e cila është një zonë që përshkruhet para se të shkosh për në Ksamil dhe në sajtin e trashëgimisë botërore Butrintin. Jemi në kulmin e sezonit turistik dhe për Sarandën padyshim Butrinti shënon një nga destinacionet më të rëndësishme turistike. Prandaj të rinjtë e Smajlit në këtë aksion pastrimi kanë marrë gjithë situatën nga Butrinti deri në Sarandë për të bërë një pastrim të thellë edhe për të pasur mundësi që të vim në ndihmë bashkisë së Sarandës, që së bashku me punonjësit e bashkisë të kemi një Sarandë më të pastër. Ai theksoi se aksionet të tilla nuk mjaftojnë për të pastruar zona turistike, por më i rëndësishëm është mesazhi për të ndërgjegjësuar qytetarët dhe bizneset që të kujdesen për të mbajtur pastër Sarandën dhe gjithë Shqipërinë. Padyshim kjo nuk mund zgjidhet vetëm me aksione pastrimi nga të rinj apo nga shoqëria civile, por duhet shumë të ndërgjegjësohen qytetarët, ndërgjegjësohen bizneset edhe ata njerëz që kanë mundësi që ta mbajnë Sarandën dhe gjithë Shqipërinë më pas. Sarandë ka mbi 150.000 turistë që janë çdo ditë aty. Edhe për fondet e bashkisë, kjo është një punë shumë e madhe, prandaj kontributi që japin të rinjtë e Smajlit edhe shumë qytetarë që janë bashkuar këtë aksion e pastrimit është më se i nevojshëm. Kryetari i bashkisë së Sarandës vlerësoi aksionin e pastrimit për gjatë një segmenti që çdo ditë përshkohet nga mijëra turistë që kalojnë Ksamilin.